Të nderuar shikues, ashtu siç ju njoftuam, mirë se erdhët në pjesën e studios së Hapur, ku siç ju njoftuam do të flasim për Gjidhënien, fushatën për të vetëdijsuar nënat dhe për rëndësinë që ka ky proces për foshnjët e tyre. Të ftuar në studio me mua këtu kemi zonjën Drita Alumi, mirë se erdhët doktoresh, edhe zotrin Agron Gashi, mirë se erdhët doktore, dhe ju pjesë e UNICEF-it. Atëherë, por para se të vazhdojmë bisedën, të njoftojmë shikuesit që do të kemi edhe një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren Trendelina Ramadane, e cila gjendet në fushë Kosovë, dhe do zhvillojë një intervistë me Fitesa Aslani Ibrahimi, e cila bën fushat përmes Facebook-ut, e ka një faqe ku i mbështet procesin e Gjidhënies. Si dhe po ashtu të njoftojmë shikuesit që mund të bëjnë pyetje në faqen e RTK-s, RTKLive në Facebook, drejt për drejt, dhe ne ato do t'i lexojmë posa të kemi mundësi. Atëherë, po fillojmë bisedën, të flasim pak për fushatën e UNICEF-it. Çka përfshin këtë vit fushata, çka e karakterizon prej viteve tjera, apo do të vazhdojnë njëjtë me fushatën nëpër komuna, nëpër qendrat të mjekësisë familjare dhe nëpër vendet ku ka mundësi të jepet këshilla nënave për Gjidhënie? Arbresha, fillimisht dëshiroj ju falenderoj për ftesën, edhe përmes mediave tuaja të njoftojmë të gjithë se cilat aktivitete janë duke u zhvilluar së bashku me shumë partner në udhëheqjen e Ministrisë së Shëndetësisë, e cila ka për qëllim me promovu, me mbrojtë dhe me përkrahë të ushqyerjet në qumshtë të gjirit. UNICEF-i si zakonisht, po edhe gjatë tërë vitit, ndërmerr aktivitete të ndryshme në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, në bashkëpunim me qendrat kryesore të mjekësisë familjare, në bashkëpunim me organizata të ndryshme, sigurisht është Save the Children, Kryqi i Kosovës, por edhe me shumë organizata të tjera. Në fakt, na ndërmarrim apo përkrajmë aktivitetet të cilat zhvillohen gjatë tërë vitit, mirëpo gjatë javës, prej 1 deri në 7 tetor, janë aktivitete të ndryshme të cilat kanë për qëllim me sensibilizu të gjithë për rëndësinë e të ushqyerjet me qumshtë të gjirit. Ne dje ishim në vizit në maternitetin e Gjilanit, sepse kjo është një praktikë të cilën e zhvillojmë së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë, por edhe me partnerët e tjerë, se çdo vit i vizitojmë në maternitet në vendin ku fillon, ku nisi jeta, dhe gjatë vizitës ne mundohemi së bashku me udhëheqësit e institucioneve, në këtë rast me shefin e zyrës së UNICEF-it, po shefin edhe të Save the Children dhe organizatat e tjera, që ti përkrajmë dhe përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë, ti përkrajmë dhe të përcjellim mesazhe nënave se mënyra më e mirë, më e shëndetshme për me ushqyer fëmijët është përmes të ushqyerit me qumshtë të gjirit. Përveç kësaj ka dhe aktivitete të tjera. Vitin e kaluar është realizuar një ekspozitë nga fotografi Arben Vapashtica, në cilën e përmes hartit jemi munduar që të përcjellim mesazhin e rëndësisë të ushqyerit me qumshtë të gjirit, e cila mund të bëhet edhe në vende publike. Dhe ato foto janë ekspozuar edhe në zyrët apo në institucionet e Ministrisë së Shëndetësisë, të Parlamentit dhe të Qeverisë, dhe gjatë së javës do të ketë edhe aktivitetet e tjera të cilat realizohen përmes vullnetarëve të Kryqit të Kuq, emitimi video spoteve, përcjella përmes mediave sociale, sa na treguar që do të keni lidhje edhe Fitesën, sepse këtu janë involvuar edhe grupet e nënave të cilat janë duke përcjellë dhe duke përkrahur këto aktivitete dhe aktivitetet e cilat janë përcjellë pastaj edhe përmes komunikatës. Përveç kësaj, lejoni veç ta përmendje një program të cilën ne jemi duke zhvilluar së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë në 14 komuna, është program i cili ne i quajmë vizitat në shtëpi për shtazona dhe për fëmijë deri në moshën 3 vjeçare. Do të flasim për këtë, kam një pjesë të caktuar për këtë çështje. Tani nga regjia më bëjnë me dije që do të lidhemi drejt për drejt me gazetaren tonë Trendelina Ramadane, e cila gjendet në fushë Kosovë, me Fitesa Aslani Ibrahimi, e cila ka një faqe të Facebookut për Gjidhënien. Atëherë, përshëndetje Trendelina dhe linja për ty. Faleminderit Arbresha, si që cekët edhe ju, ne jemi në fushë Kosovë me Fitesa Aslan Ibrahimin, themeluese një grupi në Facebook, lidhja për Gjidhënien për krahim nënat. Në këtë grup ka shumë nënat, të cilat janë shumë aktive, të gjitha ato që kanë probleme Gjidhënien, por edhe ato që do të presin të bëhen nëna, janë pjesë e këtij grupi ku marrin përgjigje të shpeshta dhe të shpejta nga nënat e këtij grupi. Mirë, po për të na folur më shumë, po flasim me Fitesën. Përshëndetje Fitesa. Përshëndetje, faleminderit për intervistën. Jemi në javën e Gjidhënies. Fillimisht na thuaj nga ju lindi ideja për themelimin e grupit dhe nga cili vit funksiononi?
Po, në fakt në vitin 2013, kur po kthehesha prej pushimit Leonis pas lindjes djalit, në fakt në atë vit ka lind ideja për themelimin e grupit. Unë kur u bona non për herë të parë në vitin 2010, atëherë pash se me të vërtet kishte shumë mangësi në informimin e drejtë të nanave gjithanse për Gjidhënien në gjuhën tonë shqipe. Informimin atë kohë e ka marrë kryesisht në gjuhën angleze në për forume të ndryshme dhe e pa shumë të nevojshme duke pa keq informime ndërmjet nanave në për forume të tjera. E themelova grupin edhe kam fillu me njerë me ato që ka i di, do me thëmë prej përvojës time, në momentet kur ka diçka dyshim ose është diçka që duhet më trajtu përmes mjekve, ne ju uzojmë të mjekët me cilët kemi edhe bashkëpunim në grupin tonë, edhe që janë shumë të gatshëm për çdo ndihmës në çdo kohë, ditën edhe natën. Cilat janë kryesisht problemet me të cilat përballen, sidomos nënat e reja pas lindjes? Në rregull, në fakt tash mas jemi veç në javën e Gjidhënies, unë do të kisha veçu nanat të cilat me çdo mund nuk e kanë arritë suksesin për Gjidhënie. Kjo ka ndodhur për shkak të mungesës përkrahjes institucioneve, të cilat ndoshta funksionojnë, por nuk kanë qasjet e të gjitha nënat, domethënë edhe në kohë të vazhdueshme, ditën, natën, sepse dihet që një nënë lehon në ditët e para ka shumë vështirësi të zgjohet, të ngrihet, të shkojnë nëpër këshillimore. Kto na mungon ndihmesa edhe nëpër shtëpia. Nanat kryesisht ballafaqohen me mungesën e përkrahjes në momentet kur kanë, domethënë me njëherë pas lindjes, i kanë ato janë disa peripeci të gjitha nanat i din kur të lind fillojnë të kenë fryrje gjive të mbledhjes qumshtit shumt. Në atë moment bebet janë shumë të vogla, nuk munden me pi dhe në ato qasje janë më të vështira edhe kur nanat vërtet kanë shumë nevojë për përkrahje edhe fizike, edhe virtuale, në çfarë do përkraje. Pas pyetjeve që bën në grup, si është lindje për Gjidhënie apo për mos Gjidhënie? Në fakt tash në fillim ka qenë të mëshëm, do me thonë fillim kanë qenë shumë tema tabu. Tash ka fillu pak një trend, do me thonë, kisha mujtë me thonë, kemi ardhur deri ndoshta 50-50 ose 60, është për keqardhje se vendi jonë Kosova nuk është dashur me pas këto probleme, to e pas parasysh në trashëgimin që kemi gjithmonë që jemi ushqyer me qumshgjiri prej nanave tona, mirë po pas luftës tash është shpreh me të vërtetë fabrikat që prodhojnë qumshgjavënsues kanë një marketing të vrazhd që depërtojnë në gjitha viset e Kosovës, edhe në për rajon, edhe mundohen me çdo kusht, me çdo mënyrë, qoftë edhe përmes mjekve, mund ta them edhe këtë, që të depërtojnë deri te nana, duke ju përshkruar receta, patjetër që duhet t'i shtoni shtesë fëmijët e kështu. Unë besoj që në një të ardhmen shumë të afërt do të triumfojmë, për këtë jam shumë e sigurt sepse kemi shumë përkraje edhe prej institucioneve, prej Ministrisë së Shëndetësisë, prej UNICEF-it, me që rast jemi të ftuar edhe vitin e kaluar edhe këtë vit për bashkëpunim në aktivitetet për javën e Gjidhënies. Nëse kisha mujt me cek vitin e kaluar ka marrë iniciativë, pasi që edhe veç jam punëtore e Filatelisë Pozës Kosovës, tu i ditë mënyrat qysh mundemi me arrit deri te një pull postare, ma ka marrë mendja që është një mënyrë shumë e shpejt, shumë e mirë dhe shumë delikate për me depërtu deri në për shumë vende. Tu e pas parasysh që pulla postare është një ambasador qoftë edhe në për botë, ndoshta kisha mujt me cek se kemi pas një pulla jonë postare, nëse ka mundësi me pa, është e paraqitur edhe në katalogun Michel, që botohet edhe i përmbledh të gjitha pullat postare të botës. Tani këtë vit, ne po jemi duke i mbledhur rrëfimet e nanave, do të bëjmë një libër digital, me që rast aty do të përmbledhen mbi 30 rrëfime të nanave, poezi, vizatime e tjera, edhe të cilat do t'i botojmë dhe do t'jetë e mundshme për t'i shkarkuar kushdo që dëshiron t'i lexojë. Faleminderit shumë Fitesa për këtë kohë që ndat për neve. Shumë faleminderit juve. Atëherë Arbresha, këto ishin informatat nga Fush Kosova që na e sjellë Fitesa, e që shihet që kanë vullnet të madh për të punuar me nënat dhe për t'i përkrahur në procesin e Gjidhënies. Atëherë Trendelina, faleminderit ty edhe mysafirës tënde Fitesës për intervistën dhe për informatat që i sot për shikuesit tanë. Atëherë mirupafshim, ne po vazhdojmë
bisede në studio me doktoreshën Lumi. Doktoresh, çka ofron Gjidhënia për foshnjën? Çfarë rëndësie ka dhe është mënyra më e mirë dhe më e lirë për të ushqyer foshnjën? Po, gjithsesi, më thonë, Gjidhënia, tash edhe sa folëm pak më parë, a thu pse po flasim na për tamblin e nanës apo qumshtin e nanës, kur është një proces shumë i natyrshëm, kur me njëherë pas procesit lindjes, ishtë deshtë edhe me fillu ky proces shumë natyrshëm edhe me vazhdu pastaj nana me ushqy fëmin me tamël gjini. Përparësit janë shumë të mëdhaja, sa i përket fëmijës, dhe të dy anët, edhe për fëmin edhe për nanën. Një fëmijë që ushqehet me gji, e ka të garantuar një start të mirë, nëse krahasoj me një sportist, atëherë mund të themi lirisht që një fëmijë që ushqehet me gji, me thonë që në start, me thonë a i ka fitu shumë materi ushqyse dhe ati garantohet një shëndet i mbarë për gjatë gjithë jetës. Në radhë parë, një fëmijë që ushqehet me gji, me thonë i ikë shumë sëmundjeve, të cilat mund paraqiten të fëmijët që nuk ushqehen me gji. Fëmiju i ushqyer me gji, me thonë, edhe nëse ka predispozit për sëmundje të traktit respirator, me thonë të rrugëve të frymëmarrjes, për diabet, për disa alergji, në rast se ushqehet me qumë gjini, ka mundësi që t'i shmanget këtyre sëmundjeve. Në anën tjetër, me thonë, nana ka përfitime mjaft mëdhaja, nana që ushqejnë fëmijë me tamël vet, ato nana, me thonë, janë të predisponuara që t'ju shmangen sëmundjeve si që është kanceri i gjinit, kanceri ovarjeve, janë gratë të cilat ndihen ma me vetë besim. Këto janë disa prej përparësive të nanës dhe të fëmijës, të cilët bashkarisht e krijojnë atë procesin e gjithëdhënies, sepse në këtë rast procesi i gjithëdhënies i ka disa akterë, më thonë është nana, fëmia edhe familja. Po do të flasim në vijim, sepse nuk është po edhe është proces i natyrshëm, do të thonë ndodh natyrshëm, ti nevojë me ble, me argju mjete financiare për ta ushqyer foshnjën, dhe nuk ke nevojë me nxe, me përgatit, kur foshnja çan, do të thonë kërkon ose ushqim, ose kërkon ndonjë shërbim tjetër, por është i natyrshëm, por në disa raste, më thonë pikërisht, do të thonë ky proces ngec. Është e çuditshme, po besoj që doktor Agroni do të flet më mirë për statistikat, sepse përkundër asaj që jemi një vend në zhvillim, përkundër asaj që konsiderohet që papunësia është e lartë, gratë nuk janë të punësume, megjithatë, do të thonë gjithën janë ngec. Do thonë janë statistikat e sakta që më thonë sa përqind gratë tona ju ushqejnë, nanat tona, më thonë ju ushqejnë fëmijët e tyre me gji. Është fjala për qumë ose ushqim me gji, ekskluzivisht me gji. Kur thamë ekskluzivisht, kjo nënkupton, do të thonë vetëm me qumë gjiri, nuk hynë shtesa tjera, sepse atëherë mund ndrojnë edhe statistikat. Arsyet pse një nanë nuk e ushqen fëmin me gji janë të shumta. Unë fillim do t'i përmendi 3 parime kryesore të ushqymjes së suksesshme. Me thonë, në radhë parë është pozicionimi mirë i foshnjës në trupin e nanës, në krahun e nanës, pastaj është realizimi i një parimi ekonomik, me thonë kërkesa edhe oferta, edhe në fund është vetbesimi. Me thonë, duken parimet thjeshta, mirë po kanë shumë rëndësi për një gjithëdhënie të suksesshme. Ti zbërthej vetëm pak, do të marrë shumë kohë. Po i zbërthej pak. Hapas hapi se cilën që e përmend edhe do të kallëzoj ku intervenojmë na. Na mjekët familjarë, infermierët familjare, për herë të parë. Për herë të parë, po edhe ato për dytën e tretën, sepse edhe këtu ka vështirësi. Ekipet e mjekësisë familjare, sidomos ekipet e vizitave shtëpiake për nana dhe fëmijë, më thonë këtë rol e kryejnë mjaft mirë, edhe është përveç vështirësive tjera që i realizojmë, identifikojmë gjatë vizitave shtëpiake, më thonë e kemi një ndër detyrat kryesore, është edhe roli i infermierës në inkurajimin e nanës, familjes, më thonë për gjithëdhënie. Pra peshojmë që janë edhe akterët tjerë. Shkan nuk kupton pozicionimi mirë, ose shkan nuk kupton shkasia me dhënë gji, apo shkasia me pi gji. Dhe me thonë duket pak e thjesht, mirë por në vendvete përmban shumë elemente, sepse për me dhënë tamël gjini, apo me dhënë gji, si është një frazë shumë në popullin tonë, me thonë funksionon, me thonë duhet fitoj shkasi edhe nana, edhe foshnja e cila lindë.
Nanën paraprakisht qysh në 3 mujorin e parë gjatë 7 zanis, ekipet e vizitave shtëpiake për nana dhe fëmijë e inkurajojnë dhe flasin për procesin e gjithënjes, e pyesin çka mendon, a do ta ushqej fëmin me qumshgjiri, edhe aty identifikojmë vështirësitë apo problemet që ajo nani ka. Ju thatë vetëm nana që lindin për herë të parë fëmijë. Problemet janë edhe të nana tjera. Ta zonë javën e fundit e patëm një nanë e cila po bëj gati për fëmin e tretë, për lindjen e tretë, 2 fëmijët e parë nuk I kishte ushqyer me qumshgjini, edhe ish momenti që na me fol me atë nanë dhe me inkuraju. Në sytë e saj shihej ai mosbesimi që çka po folni ju. Do thonë 2 fëmijët e parë nuk kam rri me ushqyer me xhi. Ndodh raste kur nënat ankon se nuk kam qumsht mjaftueshëm ose s'kam qumsht. Pikërisht këtu. Kur I paksoj qumshtin një nëne, pse si mund të ndodhë? Konsiderohet që çdo nanë ka tamëlgjini për fëmin e vet. Do thonë janë raste shumë të pakta me 0,0% kur një nanë nuk I mjafton do thonë tambli për fëmin e saj. Kryesisht janë problemet e kësaj shkatësie që nuk arrihet ose nuk është inkuraju mjaftueshëm gjatë shtatzanisë, do thonë rastin që përmena. Me këtë nanë e cila po përgatitet për lindjen e fëmijës së tretë duhet me punu shumë sepse ajo ka dështuar me 2 fëmijët e parë. Edhe tash ajo nuk beson vetvete që mund t'i arrijë. Arsyet janë ndryshme. Mirëpo një parim kryesor është edhe vetbesimi. Ashtu siç mund ngritet vetbesimi me një fjalë apo me pak punë, njëjtë edhe mund tulet vetbesimi. Asaj nane duhet me kallëzu që ajo ka tamël të mjaftueshëm për fëmin e vet. Duhet me I tregu që elementet e tamlit të saj ndryshojnë gjatë gjithë moshës fëmijës. Në rast të parë, në thënë javën e parë, prodhohet kullostra. A mund blehet kullostra me tamlin formul? Apo me tamlin tjetër artificiale, apo me tamlin e lopës? Jo. Pastaj, duke u rritë fëmija, ndryshon edhe përbamja e tamlit nanës. Tamli nanës ndryshon edhe gjatë smundjes fëmijës. Më thënë, po flas për gjitha nanë dhe po ju tregoj që tamli nanës përmban edhe antitrupa. Atëherë kur fëmija është I smut, ai tamli nanës ndihmon me u shëru fëmija nga smundjet akute, sidomos nëse fëmija e ka veshin e smut, nëse ka një smundje të rrugëve të frymëmarrjes, infeksion, barkëqitje, barkëqitje, vjellje, do të thonë tamli nanës është zgjidhje. Janë krejt të përparësi që duhet me I përmend për një nanë e cila ka vështirësi, nuk ka vetbesim për me ushqyer fëmin e vet me xhi. Ta shtojmë me parametrin tjetër, në aspektin ekonomik? Më thonë, parimi tjetër, për me pas një gjithani suksesshme, është parimi kërkesë, apo ofertë dhe kërkesë. Sa më shumë që fëmija mbahet afër xhinit, sa më shumë që nanës I flitet rreth gjithanjes, më thonë, do të rritet sasia e tamlit. Nëse fëmija pin më shumë xhi, do të stimulohet gjithania, unë tash do të him kimi me I spjegu hormonet, oksitocinë, prolaktin, mirë po duhet me ditë një nanë që janë pikërisht, më thonë, kjo afërsi e nanës me fëmin, edhe gjithania sa më shpejt mundson ndirimin e këtyre hormoneve, mundson punën e trunit dhe kimisë së trurit të një nane që të prodhon sa më shumë tamël për fëmin e vet. Në këtë rast, më thonë, është edhe një hormon I quajtur oksitocin. Nëse flas pak, më thonë, jo me terme mjekësore, edhe kështu do them ky ndryshe quhet atë hormoni I dashurisë. Pse po e përmendi këtë fakt, sepse është shumë e rëndësishme nana me pozicionu fëmin mirë, me shiku në sy, më thonë fëmin, edhe në këtë rast ata këmbejnë sinjalet dashurie mes veti dhe ndikojnë që me u prodhu kjo hormoni I quajtur ndryshe edhe hormoni I dashurisë, dhe në këtë rast stimulohet prodhimi sa më I madh I tamlit apo I qumshtit, edhe, më thonë, hormoni oksitocin mundson edhe me u liru pastaj tamli në gojen e fëmis. Dhe parimi I tretë ishte vetbesimi. Pikërisht edhe me këtë edhe këto mandej ndodh ajo shkon në mënyrë reciproke dhe vazhdon me vetbesimin. Doktor Gashi, atë po vazhdojmë edhe me juve. Cilat janë faktorët që ndikojnë pozitivisht në gjithënien dhe rritjen e prodhimit të qumshtit? Po, Abrisha, unë vetëm ndoshta me shtu ato që ka përmendi Drita, sepse Drita është njëra prej trajnerëve të shumë të cilët kanë ndërtu kapacitetet ose I kanë përcjell informatat bazuar në evidencë, ashtu si e quajmë të shumë punëtorë shëndetësor në kujdesin primar shëndetësor për të ushqyerit e fëmijës, në këtë rast edhe të ushqyerit me qumshgjirje. Të ushqyerit me qumshgjirje, përveç që ndikon në aspektin shëndetësor dhe ekonomik, vetëm me disa informata të tjera, ndikon edhe në lidhjen emocionale në mes të nënës edhe të fëmijës. Është një lidhje shpirtërore më e ngushtë.
Po përveç asaj edhe të dhënat e fundit po tregojnë se fëmijët të cilët ushqehen vetëm me qumësht e gjirit deri në 6 muaj edhe vazhdojnë me ushqy pas 6 muajve, ma vonë arrin në aspektin akademik, do thot në aspektin intelektual apo në proceset arsimore të rezultate më të mira. Edhe përveç kësaj arrin të kenë punë si më të mirë, do thot punë e cila paguhet më mirë në këtë aspekt ndikon shumë në zhvillimin e vet të familjes së tij. Do thot është një proces i cili edhe këtë vit edhe motoja ka të bëjë se është një investim që ja vlen, është një investim fakt që është pa kosto, mirë po të kthyerat më tutje janë të mëdha. Ne rekomandojmë të ushqyet me qumësht e gjirit deri në 6 muaj. Vetëm të ushqyet deri në 6 muaj dhe pas asaj vazhdon me ushqy fëmijën me qumësht gjiri edhe me ushqimin shtesë. Sa më shpesh me ushqy brenda ditës, brenda natës, s'paku 8 herë. Sa më shumë që ushqen fëmijën me gji, më shumë ka me pas gji. Tash cilët janë faktor, ka shumë faktor. Procesi të ushqyrit me qumësht e gjirit është një proces i cili është i vazhdueshëm. Do thot prej shtazanësisë, kur shkon me u kontrollu te mjeku familjar, te ginekologu, te infermieri, te mamia, na duhet me përcjell nanave, por edhe çiftin, në këtë rast babës, rëndësinë e të ushqyrit me qumësht gjiri. Mënyrë që ata me u përgatit, me qenë psikologjikisht të përgatitur edhe me ndiku në procesin e vetbesimit që përmendi edhe flasim pak edhe për statistikat. E përmendi doktoresha që diçka me statistika nuk e kemi vlerat për janë në rënje e sipër. Po, për atë arsye ne deshta vetëm nëse më lejoni thotë është një proces i cili vazhdon, kur shkon në maternitet, atu përcillen mesazhet për rëndësinë edhe atu praktikohet. Ne rekomandojmë që në mas lindjes minjera me fillu të ushqyrit me qumësht e gjirit, në sallën e lindjes, edhe pastaj vazhdohet. Kur lëshohet nëna në shtëpi, gjithë familja duhet me u përkra nanën. Nëse ka rase kur nuk ushqihet, është për shkak të mos përkrahjes, dhe duhet me përkra, duhet gjithë, edhe punëtor shëndetësor, edhe familja. Si është gjendja? Ne në bazë të një studimit, se ne ka zhvilluar Agjencioni Statistikës së Kosovës për krajën e UNICEF-it, tregon se të ushqyrit vetëm me qumësht e gjirit është 40%. Përderisa rekomandimet nivelin global janë s'paku 60%. Do thotë kemi ende shumë punë për me bërë. Edhe pse ekziston ligji për të ushqyrit me qumësht e gjirit, edhe pse është ligji për leonin apo për pushimin e linis e cila e për krah, këtë rast do thotë duhet ende shumë punë për të bërë. Duke fillu nga gjashazanësia, pastaj në lindje, mbas lindjes, edhe derisa të arrim të thotë të adresojmë apo të arrim ato standarde në nivelin global. Doktor, Kosova që ka 20%. 20% e atyre që i ushqejnë fëmijët me gjigja gjithë kohës, apo... 20% është fëmijët të cilët ushqejnë deri në 6 muaj vetëm me qumësht e gjirit. Do thotë nuk jepet ujë. Kjo është definicioni. Pastaj vazhdohet. Në përgjithësi, na vetëm e ndëgjum, po kemi edhe shumë raste kur tregojnë se ndoshta nuk është ushqy fëmia ekskluzivisht, mirë po ka vazhdu deri në mas moshës edhe mbi 2 vjeçare. Ne rekomandojmë që fëmin do të me vazhdu edhe mbi moshën 2 vjeçare. I kontribon shumë. Deri në sa rekomandohet, doktoresh, deri në çfarë moshe rekomandohet gjidhënia? Nuk ka dhe limit. Mund të vazhdoj gjidhënien atë sa do nana dhe fëmia. Do të thonë këto janë teoritë dhe praktikat më të mira botërore më të reja. Pra, po këthejemi... Po, ka rasti kur nëna thonë, ne, unë s'kisha qumësht dhe fëmija nuk donte me pi qumështin, edhe vazhdova me qumësht pluhur. Po, ka shumë raste, po në ato raste duhet me identifiku vështërsinë. Më thonë, janë mjaft raste tilla na vinë për praktikën tonë të përditshme, edhe menojnë që nuk kanë tamël të mjaftueshëm për fëmijën e vet. Kjo, më thonë, më së pari matet fëmija, thotë matet pesha e fëmijës. Na mund ta përcaktojmë edhe në baza ditore sa shton fëmia, po kryesisht e përcaktojmë në baza javore sa shton fëmia. Janë diagramet përmes cilave është fletorja e shëndetit për fëmijë dhe janë diagramet përmes cilave na e përcjellim trendin. Do thonë, nëse fëmia shton mirë, do thonë atëri tregojmë nanës, sepse është saktësisht e përcaktuar sa mund me shtu një fëmijë për një javë, për 2 javë, për 1 muaj, sepse nuk mund të flasim po shton vazhdo ose mos vazhdo, po janë parametrat përmes cilave na e përcaktojmë ka apo s'ka tamël të mjaftueshëm e nanë. Këtë mënyrë na inkurajojmë nanën. Thash problemet mujnë me kanë më shumëti, deri te shkasia jo e mirë e arritun për me i dhënë gjej fëmijës. Cila shkasi është? Mas pari është pozicionimi. Si e kap nana fëmijën.
e dyta është puthitja. Është fëmija mirë i puthitun në gjiun e nanës. Ka shumë rëndësi si e merë fëmiju gjiun. A e kap vetëm majën, apo e kap edhe rrethin e erë të murm të gjiut. Më thonë, kjo ka rëndësi shumë. Në këto raste bëhet ky intervenim. Në disa raste, më thonë, janë edhe antarë tjerë të familjes, si brengose, nëse fëmija kanë për arsye tjera, edhe ata menojnë që nana nuk ka tamëll të mjaftueshëm. Vinë me atë breng krejt familja, vjen gjyshja, gjyshi, më thonë vetë nana, baba, edhe neve në ata kanë me punu me krejt familjen, mirë po duke punu me këta parametra, pra me fletore të shëndetit fëmis, duke përcjell diagramin, trendin, edhe duke precizu saktësisht atëherë kur po ngecë. Gjithsesi intervenojmë edhe ju themi atëherë kur duhet ushqim shtesë, nuk reagojmë me kohë, do ta lëmë atë fëmijë të rritun. Mirë po mendohet që në 90% të rasteve, du me theksu këta, në 90% të rasteve vështirësi është pozicionimi edhe puthitja. Punëtorët tanë shëndetësor, mjekët familjare, infermierët familjare, punëtorët e niveleve sekundare, terciare, janë të trajnuar pikërisht nga Ministria e Shëndetësisë dhe UNICEF-i për me zhvillu këtë shkallësi, më thonë, të nana dhe të fëmija. Pra, na identifikojmë problemin edhe punojmë këtë drejtim. Çfarë ushqimi ose çfarë diete duhet të mbaj, çfarë konsume çka duhet të hajë nëna më shumë që të jetë qumshti më kvalitativ, por dhe mos të shkaktoj gazrat e fëmijët. Mos çajnë shumë. Edhe rreth kësaj teme ka mjaft mite, ka mjaft paragjykime. Pikërisht për këtë desha ta bëj pyetje. Shumë e rëndësishme fol edhe për këtë gjë. Konsiderohet që një nanë që la ushqen fëmin me tamël vetë, më pëlqen me i thënë tamël, besoj që s'po gaboj, asaj duhen edhe rreth 500 kalori ushqim ma tepër. Ai ushqim do të jetë i nduardorshëm, domethënë ti përmbaj perimet, pemt, përmbaj mishnat e ndryshme, drithnat, domethënë sa më i lloj-llojshëm e ka ushqimi, është aq më i mirë për nanën edhe për fëmijën. Po, një ushqim familjar i përditshëm, pra për mos me komplikuar, nuk ka nevojë për ushqim ekstra. Ushqim të përzgjedhur. Po, pra. Dhe një pyetje na vjen këtu live në faqen ku janë duke na ndjekur shikues në faqen e Facebookut të RTKLive, thotë ju përshëndes dhe për cilit muaj duhet të filloj me ujë fëmia që ta pi ujin nëse është me gjidhënie. Nëse është me gjidhënie, atëherë ai fillon prej muajit të 6, mos e ti mbush fëmia 6 muaj, sepse theksoi doktor Agroni sa mjeta gjidhënie ekskluzive nënkupton që 6 muajt e parë fëmia të ushqehet vetëm me tamël gjini, sepse tamëli i gjiut i përmban edhe ujin, edhe sheqerin, edhe proteinat, edhe yndyrnat, edhe gjitha ata mikronutrient të nevojshëm për një zhvillim të mbarë të fëmijës deri në muajin e 6. Prej muajit 6 atëherë mund të fillohet me ujë edhe me ushqim tjetër shtesë. Edhe për këto infermierët edhe mjekët familjar janë të trajnuar, edhe i kallëzojnë nanës, më thonë për ushqimin familjar që do ta ushqen fëmijën e saj, mirë po me disa përshtatje, modifikime, më thonë rreth sasisë krypës, rreth mënyrës si me shtyp ushqimin, më thonë nuk ka nevojë me i përdor gjithmonë blindera, tash është bën një praktik, sepse atëherë mund me fillu gabime tjera, po është saktësisht e precizuar deri në cilin muaj nana mja shtyp me piron, me lugë, me gjana, më thonë që i hasim për çdo ditë në shtëpi, për mos me kompliku situatën. Zakonisht infermierët e vizitave shtëpiake, ato me një farë forme edhe e fotografojnë situatën familje, edhe nëse nana, më thonë, ka vështërsi dhe thotë që nuk kam me i ble ushqime fëmis, sepse çdo nanë brengoset, apo vetë familja brengoset dhe janë të interesuar për mirëqenien e fëmis vetë. Po sa din tash është kjo çështje tjetër. Është detyrë infermierëve tona në vizita shtëpiake, faktikisht me pa situatën ekonomike në familje, edhe me i rekomandu që fëmijët e tyre me ushqim familjar. Me kungull, me patate, me fasol, me oriz, me purri, me kep, me krejt ushqimet e përditshme, dhe me thonë, pemt edhe perimet që mjaft konsumohen në familja tona. Këto janë ato rekomandimet edhe të UNICEF-it, edhe të organizatës botërore, po edhe të asaj që ne për çdo ditë po e promovojmë për praktika më të mira të ushqimit për fëmijë mas 6 muajve. Të flasim pak për ato vizitat, tash e përmendet edhe doktoresha, vizitat në shtëpi që e përmendet. Si bëhen ato? Çka përfshin vizitat në shtëpi? Po, Ministria e Shëndetësisë në politika shëndetësore ka edhe këtë praktika apo këtë program, ofrimin e shërbimeve dhe në shtëpi. Ne kemi filluar si një fazë pilotimit në 2 komuna dhe tash është zgjeruar në këtë vit janë duke u zbatuar në 14 komuna,
Qëllimi është me ofru një shërbim të vazhdueshëm, një shërbim të gjithëpërfshirës për 7 zona edhe për fëmijë deri në moshën 3 vjeçare. Si realizohen ato? Realizohen nga ekipi mjekësisë familjare, po në përqindje më të madhe i realizojnë infermierët, edhe ato kontaktojnë 7 zonat apo maslindjes, do thotë familjen, këtë rast nanën apo ndonjë anëtar familjes ose babën, e caktojnë vizitën dhe shkojnë në shtëpi. Dhe pasaj aty ofrojnë shërbimet në bazë të standardeve të cilat janë të përcaktuara dhe të miratuara nga Ministria e Shëndetësisë, edhe këto standarde janë të hartuara nga një grup punues që po ashtu e udhëheq Ministria e Shëndetësisë me përkrahjen e UNICEF-it. Unë kisha pas dëshirë me falenderu se gjatë këtë procesi na ka ndihmuar shumë Qeveria e Luksemburgut, ku përmes mjeteve financiare ne jemi duke realizuar këtë program, dhe pastaj infermierët i ofrojnë këto shërbime apo këshilla bazike, dhe në vitin e kaluar ne kemi bërë një rishqyrtim të programit, dhe ky rishqyrtim ka treguar 3 elemente. Njëra është se përmes programit po arrihet besimi apo po fuqizohet besimi në mes të familjes dhe të punëtorëve shëndetësor apo sistemit shëndetësor. Pastaj është tregu se po kontribon në përforcimin e sistemit lokal shëndetësor, sepse përmes vizitave përcillen informata të tjera, për shembull fëmijët të cilët nuk kanë vaksinuar ose fëmijët të cilët kanë nevojë për ndonjë asistencë sociale, sepse vetë programi sjell 2 sektorë të tjerë, të punës, mirëqenies sociale të arsimit, dhe elementi i tretë ka treguar se ka kontribuar në përmirësimin e praktikave, sidomos të ushqyrit me qumësht të gjire dhe imunizimi, sepse infermierët kur kanë shkuar në shtëpi kanë pasur mundësi për me u tregu praktikisht, edhe pse ajo që përmeni drita, na kemi bërë trajnimin e një numër të madh punëtorëve shëndetësor, që kujdesin primar, sekondar dhe terciar. Qëllimi është një përcjell mesazhe të mira, një përcjell informata të drejta, sepse të gjitha nënat mundin me ushqy fëmijët me qumësht të gjire, dhe në këtë mënyrë pastaj e përcjellin. Nëse ka ndonjë vështirësi, janë në kontakt të drejt për drejt. Dhe pastaj realizohet vizita tjetër. Sipas standardeve, parashihet deri në moshën 3 vjeçare me u realizu 5 vizita, 6 azanësisë 2, dhe me këtë rast ne ishim dje edhe në një vizitë në një shtëpi, së bashku me udhëheqjen e zyrës UNICEF-it, me përfaqësues të Ministrisë së Shëndetësisë, autoriteteve lokale, për me ndëgju edhe familjen se çka mendojnë, dhe gjatë asaj vizite ne kemi parë se është respektuar, edhe në fakt është vlerësuar shumë ajo vizitë, dhe kemi vahosur një familje që ai ka 3 fëmijë, edhe nëna që tregon se gjatë 6 muajve të parë ka ushqyer fëmijën me qumësht të gjirit, vetëm me qumësht të gjirit, edhe kjo edhe një herë si merit, si rezultat i punës së punëtorëve shëndetësor në këtë rast në vendin apo në qendra më të afërt të tyre. Atë me të pacike dhe disa gjëra, çka duhet mos të konzumoj në aspektin e ushqimit nëna, për ta bërë shëndet fëmijës, për shembull peshkur na ka mundësi ta konzumoj? A ka efekte arsore, do të përbërja e merkurit të peshkut ose kështu zakonshme mund me konsumu, përjashtim bëjnë droga, barna të ndryshme me cilat duhet me u konsultu, po duhani. Do ashta me dalë typisht efektet negative duhanit të alkoolit dhe përdorus të drogave. Kafeina, sasi të mëdha, këto mundin me ndiku. Për ndryshe, nuk ka nevojë me kriju paragjykime mite, gjitha ushqimet e zakonshme të mira, të shëndetshme mund konsumohen. Në arsyet e gërgjeve të fëmijët në raste të ralla janë nga ushqimi që konsumon nana, ato kryesisht janë për shkak prapë kthehna te pozicionimi dhe mos përputhja e mirë e fëmijës. Në këtë rast, më thonë gjitha nanat që kanë vështirësi gjatë ushqyerjes, le drejtohen në qendrat e mjekësisë familjare, me mjekët familjar, infermierët familjare, po njëkohësisht, më thonë edhe ekipet e vizitave shtëpiake mund t'ju ndihmojnë sepse janë në vendin e ngjarjes, ato janë në shtëpi dhe shohin ku po ulet nana, më thonë çfarë pozite po e merr, çfarë vështirësi, kush po infiltrohet aty, më thonë kush po ndikon që më thonë me pas ose mos me pas sukses, edhe ekipi vizitave shtëpiake për nana dhe fëmijë këtë rast reagon drejt për drejt, më thonë duke kriju partneritet edhe me anëtarët e familjes, edhe duke pa nanën, më thonë ku është defekti, ku është vështirësia. Si duket janë duke na ndjekur me vëmendje, kemi një pyetje për ujin sërish, por thotë nëse nuk është me gji, po është me qumësht pluhur, kur duhet pi ujë fëmia? Po, atëherë ndryshon, domethënë formula të fëmijët që ushqehen me tamël artificial apo me tamël pluhur, ushqimi i shtesë duhet me fillu prej muajit të 4. Ka fjalë për ujin. Edhe uji fillon prej muajit të 4. Ndryshon skema, atëherë ndryshon edhe sasia e racioneve, edhe
Më thonë, ushqimet shtesë, më thonë, fillojnë prej mujtë 4, jo prej mujtë 6. E kemi dhe një tjetër, Loca Adela e thot djalim 2 muaj, shtot ushqet me tomat lanës dhe peshon 5.32 kg. A është normale? Po sa ka lindë fëmija? Dhe më thotë 2 muaj, 5 Nuk e kemi sa ka lindë, vetëm pyetja është normal për 2 muaj me qenë 5 kg e 32. Po duket që është, dhe më thonë, pesh normale për mosh, edhe nëse ka lindë 3 kg, më thonë, atër po i bje që 5 e sa? 2 muaj, të më 5.32. 5.300, atër, nëse 2 muaj, nëse ka linë 3 kg të zambi, ka shtu ka 1 kg me 100 ka të fyshu peshe për afert. Po, e ka, më thënë, është veç. Megjithatë, vetëm një këshill në fletore në shëndetit fëmijës, në faqet e fundit janë grafikone të rritjes, edhe vetë nana, atu janë dizajnu pikërisht me ndihmu edhe punëtori shëndetësor, po edhe familje me përcjell peshen. Edhe në fund të disa faqeve, e është e parapame si pas moshës, si pas gjinis, edhe mundet vetëm me gjetë peshen, si pas moshës, edhe i tregon se cila është pesha e cilën rekomandohet, apo është mbi peshë këtë rast. Po me gjithat, ne përsëri e rekomandojmë që kur shkon me dërgu fëmin fakt me vaksinu, atëherë përsëri mundet me matë peshen, edhe me vlerësu së bashku me ekipin e mjekësisë familjare në këtë rast që KMF, apo kur të vinë në vizit në shtëpi të zhvorën të cilën komunë është, sepse unë e përmena, sepse deri tani janë programi duke zhvillu në 14 komuna dhe deri në fund këtij viti do të azjerojmë edhe në 3 të tjera. E gjithat themi vetëm të ajo që thatë për të ushqyrit me zavësus të qumshtit të gjirit. Procesi të ushqyrit me qumë që gjirit mundet me u rikëthyt, do thotë edhe nëse nana nuk ka arrit për me ushqy në fazat e para, me përkrajen mundet me u këthyt. Që rekomandimi jonë është përsëri me u përpjek, me u mundu për me ushqy fëmin me qumsht të gjirit. Po kjo është Të kështë në jemi në fund, me diskutu edhe më gjatë, besoj patëm kohët me aftu shumë, ka regjia po më bëjmë presion që ta përfundojmë, sepse jemi në fund, e fillojnë lajmet orës 9. Që përmendi doktor Agroni në fund, unë besoj që do të kemi rast, sepse edhe në këtë rast, kur ju themi nanav se mundesh me fut prap fëmin gji, më thonë ato na shikojnë me dyshim, po unë do t'i inkurajoj që edhe nanat për arsye të ndryshme, që edhe nëse 1 javë, 2 javë, 1 muaj, 2 muaj, nuk e kanë pas fëmin gji, po kanë dëshirë, më thonë me rëshqy fëmin me ta më gji. Deri 2 muaj pas ka mundësi më këthy. Biresht edhe ma gjatë. Bile edhe nana që nuk kanë ushqy, që më thonë, nana që nuk janë fëmijët e tyne, apo edhe ato mundën, se mirë po kjo temë në vete. Pra, relaktacioni funksionon. Munën me fut fëmijën gji. Atër unë ju falenderoj shumë për informata që sollët dhe për gjitha këto... Ishte mjaftë domethënëse, gjitha informata tuaj, falenderit për kohë dhe i dëshoj punë të mbarë. Atë të nderuar shikues, kishte tëra për intervistën në studion e Hapur, pas pak janë lajmet orës 9.